Kure policia artan Didi ka zhvilluar një takime drejtuesit e prokurorisë krimeve të rënda, lidur me hetimet për rastet e tritolit të ndodhura javën e kaluar. Didi ka zhvilluar një takime u genbecin dhe prokurorët e dosjes, ku është diskutuar lidur me hapat që duhet të ndiqen për vijimin e mëtej shëmë të hetimeve nda e dy atentateve kunder familjes së Sajmir Tahirit, atentatit kunder shefi të krimeve në Korç, Alfred Numani, dhe e gjetjes së bicikletës të mbushur me Tritol. Në afërsitë të Gjimnazit Petronini Luarasi